Jo që i duhet të thënë të gjithëve është që ky është një proces që duhet shkojë paralel me kujdesin, duhet shkojë paralel me mbrojtjen. Është fatkeqësi e madhe që për shkaqe politike dhe për interesa partijake dikush i jep shembullin më të gabuar duke grumbulluar njerëz dhe duke ngritur gishtat mbi makina. Por nga ana tjetër është shumë e rëndësishme që njerëzit vet kuptojnë se kjo është një luftë për shëndetin. Është një luftë për jetën, është një luftë realisht për jetë vdekje për shumë njerëz që janë më të ekspozuar dhe janë më të dobët nga pamja fizike. Dhe për këtë arsye duhet të gjithë bëjmë kujdes, duhet të distancohen nga situatat absurde që tregojnë ignorancë dhe tregojnë edhe papërgjegjshmëri të madhe nga ata që i krijojnë këto situata. Dhe kputja e zinxhirit infektimit sa më shumë në sa më shumë pika përmes vaksinimit dhe përmes kujdesit është prioriteti numër 1. Fushata, zgjedhjet, vendet në parlament, karriget, postet, janë të gjitha pesë me hiç përpara kësaj sfide dhe përpara këtij objektivi. Kështu që ne do vazhdojmë intensivisht vaksinimin, do vazhdojmë intensivisht të bëjmë kujdes maksimalisht dhe të kërkojmë të bëhet kujdes, edhe turpi pastaj i mbetet atyre që e kanë.